Bim bam boom. Gjyrat. Luajmë së bashku duke gjetur ngjyrat. Çfarë ngjyre është kjo? Blu. Blu. Çfarë ngjyre është kjo? E verdhë. E verdhë. Çfarë ngjyre është kjo? E kuqe. E kuqe. Çfarë ngjyre është kjo? E gjelbër. E gjelbër. Çfarë ngjyre është kjo? E zezë. E zezë. Çfarë ngjyre është kjo? E bardhë. E bardhë. Çfarë ngjyre është kjo? Rozë. Rozë. Çfarë ngjyre është kjo? Vjollë. Vjollë. Çfarë ngjyre është kjo? Portokalli. Portokalli. Miru pafshim. Ja ku jam, ja ku jam, si e ti. Gishti babit, gishti babit, ku je ti? O, ja ku jam, ja ku jam, si e ti. Gishti mamit, gishti mamin, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, zemra ime ti. Gishti mamit, gishti mamit, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, zemra ime ti. Gishti vlajt, gishti vlajt, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, ne ja të luajm. Gishti vlajt, gishti vlajt, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, e ja të luajm. Gishti motrës, gishti motrës, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, unë të kam shumë gjan. Gishti motrës, gishti motrës, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, unë të kam shumë gjan. Gishti bibit, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, e jam e në kra. Gishti bibit, gishti bibit, ku je ti? Ja ku jam, ja ku jam, e jam e në kra. Bim bam bum. Shkronja e alfabetit. Ariu. B. Pleta. C. Ciapi. Č. Čelci. D. Dieli.
zombi. E. Elefanti. Ë. Ëmbëlsira. F. Flamuri. G. Gërshëra. G. Gjarpër. H. Hëna. I. Iriqi. J. Jasmin. K. Karota. L. Libri. L. Lamba. M. Makina. N. Ndërtesa. Ñ. Numri 1. O. Ora. P. Pula. Q. Qershia. R. Rinoceronti. R. Rushi. S. Sapuni. Sh. Shqiponja. T. Treni. F. Fika. U. Ura. V. Veshi. Z. Zidëllonja. Gj. Gjaketa. Y. Yli. Z. Zogu. Zh. Zhapiku. Miru pafshim! Klikoni subscribe në kanalin ton për të parë. Se familia, tú ante luz.
format geometrica. Përshëndetje, unë jam Reti, i rumbullakët si një top, si një diell dhe si një rrotë. Unë jam katrori, kam 4 kënde të barabarta, jam shumë i veçantë dhe ju mund të më shihni kudo. Hej, miqtë mi, unë jam trekëndëshi, ngjasoj shumë me piramidën. Si do të më rotulloni, unë kam po të njëjtën formë. Përshëndetje, unë jam drejtëkëndëshi. Paralelet e mia janë 2 nga 2 të barabarta. Me formën time, ju mund të ndërtoni shumë objekte. Unë jam ylli, i veçantë dhe shumë i bukur. Mund të më shihni çdo natë lart në qiell. Fëmijë të dashur, këto ishin disa nga format geometrike. Miru pafshim! Klikoni subscribe në kanalin tonë. Tomi, Tomi, po papi, po hasi qe, jo papi, po gënje, jo papi, hape gojen, hi hi hi. E Tomi, Tomi, po papi, po hapica, jo papi, po gënje, jo papi, hape gojen, hi hi. Toni, Toni, po papi, po ha çokolla, jo papi, po gënjehe, jo papi, ha pe gojen, hi hi hi. O, Toni, Toni, po papi, Toni, Toni, po papi. Numra. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëndë, dhjetë. Autobusit fiken en diesel, fiken en diesel,
καφέ, αυτοπούζι, το ζει με τσέτσι. Αυτοπούζι, πέσκον, τσέτσι. Clicconi subscribe no canal in ton porto bim bam boom. Alfa bete. A bo co cho do do e o fo go yo ho I o ko la la ma na nya o po cho ro ro so sho ta tha. U bo dza dza u za dza Tani undi shkronjat nga a në zhë A bë co që do dhe e O fë gë jë hë I jë gë Lë lë më në një o bë Që rë rë së shë të thë U bë dza dza u za dza A b c c d d e o f g j h I j k l l m n ñ o p q r r s sh t th u v z x y z ž tani undi shkronjat nga a n ž Sot do të njihemi me kafshët e fermës së Gjyshi Adit. Fëmijë, mirë se vini në fermën e Gjyshit. A dini ju ti imitoni kafshët? Le të provojmë së bashku. Mu! Mu! Lupa! Mu! Mu! Me! Me! Deri! Me! Me! Oink! Me! Oink! Deri! Oink! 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 Ihi! Oink! Mazia, miau, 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 mac, mac, rosa, mac, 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 hum, Jamie, hum, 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 Sajev, I përsërisim dhe një herë, lupa, mu, me, me, deri, me, me, oink, me, oink, deri, oink, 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 ihi, oink, ihi, kaki, ihi, ihi, ko, pula, miau, miau, Matia, miau, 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 mak, mak, rosa, mak, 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 hum, hum, Jamie, hum, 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 me. Shumë bukur, jeni të mrekullueshëm. Gjyshi Adi u kënaq shumë me ju. Mirupafshim. La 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 la
lajti duar. Pasi të mbarosën grëni, lajti duar, lajti duar. Edhe kur ti përdor vëtan, lajti duar, lajti duar. Pasi ti ke mbaruar lojën, lajti duar, lajti duar. Se ti e ilumtur për plasuar, nëse ti e